Ndërshkrimet, botimet dhe sendet personale të Atzef Plumit i nxitën frymëzimin kryetarit të Partisë Demokratike. Lulzim Basha doli me një mesazh të fortë nga katedrali e Shëmpalit në Tiranë. Mesazhi i Atzef Plumbit është se ia vlen çdo sakrificë për lirinë. Dhe ky mesazh kumbon sot shumë, sepse liria na kërcënohet. Veçanti na kërcënohet liria e zgjedhjes. Jeta dhe vepra e Atzef Plumbit janë një kushtrim për lirinë. Vepra ti më e njohur, rrno për me tregue, duhet jetë në tekstet shkollore për rinin shqiptare. Si një dëshmi autentike e ferrit komunist, si ndërgjegja e një shoqërie që e humbi për 50 vjet rrugën e saj, dhe si një kushtrim për gjithë njerëzit e lirë, se ia vlen çdo sakrificë ku liria kërcënohet. Kryetari i opozitës i kërkoi qytetarëve të reagojnë përballë të keqes, që siç tha Basha, çdo ditë bën vend në jetën e tyre. Atzef Plumbi vepra, jeta e tij, virtytet e tij nuk e kanë vendin në muze, por në jetën e përditshme të shqiptarëve. Në muze e kanë vendin e keqja, e cila bën vend ditë për ditë në jetën e shqiptarëve. Qoftë ky bekimi i heshtur i Atzef Plumbit, që shoqëria dhe qytetarët shqiptar ta gjejnë forcën ta kyçin të keqen në muze e ta zbresin të mirën në jetën e tyre të përditshme. Kryetari i Partisë Demokratike i rekomandoi qytetarëve ta vizitojnë këtë ekspozitë, të hapur në përkujtim të 10 vjetorit të ndarjes nga jeta të Atzef Plumbit. Për Bashën, ajo ishte frymëzuese dhe prekse.